Në ditën europiane të ushqyerjes së shëndetshme dhe gatimit me fëmijët, Bashkia Pogradec në bashkëpunim me Shkollën Teknike Profesionale Enver Qiraxhi organizuan në mjediset e kësaj të fundit një aktivitet me pjesëmarrjen edhe të nxënësve të shkollës nëntëvjeçare Muamer dhe Esat Minarolli, si dhe institucionit shëndetësor të qytetit. Fjala e mirëseardhjes ishte nga drejtori i shkollës Zoti Andon Temo, i cili bëri një sintezë të ndikimit të këtyre aktiviteteve në edukimin qytetar dhe atë shëndetësor të individit. Ishte dita europiane e ushqimit dhe gatimit për fëmijë. Kjo ishte ideuar nga Bashkia Pogradec, se solli këtë risi të re. Më pëlqen sepse kishim bashkëpunim jo vetëm me shkollën profesionale, ku ne kemi një pjesë dhe bajmë peshën për këtë problem, por kishte edhe të ftuar nga shkolla nënvjeçare, nxënës që në mënyrën e vetë amatore, po të sinqertë, këshin përgatitur në diçka tavolinat, si pas piramidës ushqimore, si pas për të përshtatur pjesës e këti aktiviteti. Mjeku Beqet Litshkollari, punonjësit e kujdesit shëndetësor, për dhe përfaqësues të korpusit të paqes, folën për rolin e ushqimit në zhvillimin psikomotor të fëmijëve. Dua që ndërgjësimi që do bëjë specialisti fushës shëndetësis, të jetë një ndërgjësim i cili do ju vlej dhe në mënyrën e ushqyerit, dhe në të ardhmen tuaj, kur ju mund të jeni profesionist të fushës së kulinarisë. Vakti i dytë është drejka, që duhet të jetë një vakt i ndotshëm me supë, me sallatë, me vishtajore, me ushqime të tota. Vakti i tretë është darka, që duhet të jetë vakt i lehtë me perime, me gourmet. Mirë që të vijnë të përdorin edhe vakte të ndërmjetshme, ora lindi në dhe në zemër, sepse kur janë larkë, në ta që të prodhimi insulinës bë që tullet një një shënë qenë të gjatë. Baza e piramidës. Kemi ujë, nga të gjithë juve konsumohet ujë, dhe duhet që të patën të konsumoni 1.5 litra ujë.